20 urgjent drejt Italisë. Marlin Shkodrani në gjendje të rëndë ishte në spitalin e traumës. Marlin Shkodrani është i plagosur që pas vëzhgimit të mjekëve italian është vendosur të transportohet në shtetin fqinj për ndihmë më të specializuar. Shkodrani ishte ndër qindra të plagosurit që u arrit të shpëtojnë nga rënojat që la pas tërmeti 6.4 ball rënë mëngjesin e ditës së djeshme. Aktualisht, burimet zyrtare nga ministria bën me dije se numri i viktimave po rritet, ndërsa ekipet e kërkimit vijojnë punën për nxjerrjen nga rënoja të trupave të tjerë.